Qeveria e Zvicrës ka mbështetur me 1.2 milion euro Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për përmirësimin e kapaciteteve dhe digitalizimin e disa shërbimeve. Diplomatia zvicerane Ruth Huber solli në vëmendje të KQZ-s dy sfida, atë të mbrojtjes së të dhënave dhe rreziqet nga sulmet kibernetike. Sa më i pavarur, sa më efektiv dhe sa më transparent të jetë KQZ, aq më i qartë do të jetë përfaqësimi i vullnetit të popullit në kuvend. Dua të sjell në vëmendje KQZ sfidat për mbrojtjen e të dhënave personale dhe rreziqet që sjell siguria kibernetike. Ajo bëri thirrje për përmbushjen e detyrave të lëna nga misioni OSB ODIHR. Shqipëria ka bërë progres në reformimin e sistemit zgjedhor, por megjithatë mbeten akoma detyra shtëpie për të bërë siç rekomandohet edhe në raportet e OSB ODIHR. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi tha se ky kontribut i Zvicrës ndihmon në rritjen e efikasitetit dhe transparencës së institucionit. Për një pjesë të tyre ne synojmë që i bëjmë të vlefshëm në zgjedhjet e 14 majit të këtij viti, por financimi përfshin një program në kohë më të shtrirë se zgjedhjet e 14 majit. Fondi 1.2 milion euro dhënë nga Zvicra do të shkojë në ndërtimin e një sistemi të ri elektronik të dokumenteve të KQZ-s, një aplikacioni të ri për sigurimin e të dhënave zgjedhore, një moduli digital për akreditimin e vëzhguesve dhe një moduli online për regjistrimin e subjekteve zgjedhore.